Kryetari Kuvendit Ilir Meta duket se urdhëron falsifikimi dhe mashtrimi përmes shkresave, duke detyruar varësit e tij firmosin që Samari fluturon. Konkretisht, në dy shkresat shërbimit monitorimit institucioneve të pavarura të pasjedhjeve parlamentare, e para në 30 korrik dhe e dyta në 14 tetor të vitit 2013. Konfirmohet nga ky shërbim se kryetaria AMAS dhe tre antar kanë mandate të plota, ndërkohë që ka dhe tre poste vakante, të cilat duhen plotësuar. Në shkresën e tretë të 12 marsit, pra javën e shkuar, ndodhi zbulesa, revelacioni që AMA ka jo vetëm tre poste antar është vakant, por dhe posti i kryetarit është prej vitesh vakant. Kjo është shkresa e tretë e falsifikuar ose e firmosur në presion. Dhe kjo shkres i dërgohet vetëm e personalisht kryetarit kuvendit, por jo si që ka ndodhur gjithmonë dhe komisionit tonë, pra komisionit të edukimit dhe të medias. Dhe kjo zbules është bërë pasi pretendohen fakte treja, cilet na i shpjegoi Alfred Peza në mbledhjen e komisionit. Fakti i ri ishte opinioni i deputetëve socialist në komision e ligjeve se AMA duhet kapet nga Partia Socialist. Ky ishte fakti i ri që sjell mendimin e ri. Dhe gjithë kjo pocaqi është pasi amendamenti Peza që synonte kapjen e AMA-s nga partia ka ngecur në vend. Dhe në kundërshtim është kjo me kërkesën për asistencë ligjore drejtuar Bashkimit Evropian, Këshillit të Evropës dhe OSBE-s nga vetë kryetari i kuvendit Ilir Meta.